Ναι, αυτό είναι Τζέρεμις Κέμ. Πώς είναι όμορφα. Bonjour, Monique. Conduttore Gere, ah? Presso Spilletta. Ok. Construction school. Baustell, në Gjermani. Baustell. Në besoj që festivali të tillë është diçka pozitive për gjithë shqiptarët. Po ku jeni mërë dje, mas tash t'i nam volt punës. Falënderit mas sportet që keni ardhë. Jemi munduar që të marrim nga pak, nga gjithë trojet shqiptare. Ta bëjmë një show cooking ku do të dalë një pjatë ekskluzive. Suksesi ty ne ka qenë në mikpritjen shqiptare. Shtëpia shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Shef Alfredin e quajnë edhe kompozitor të pjatës shqipe. Po, fillojmë me specin e lushnje, sepse do fillojmë marë. Tani një pytje gjakovare. A ti hongër, bëtë ti speca me gjizë gjakovës? Po, dhe janë shumë të mirë, bre. Atëhere, dhishtojmë dhe pak djarë, se një shqiptare. Po, ka shpet fillove, moj? Se tilit për jush, ose tilit për ato që hejtë do të njekun, ja uroj këtë gjotë. Mos të ngopet me suksesin e ti. Pjatë tradicionale si elur në formën gurme të shef Alfred Marko. Pak se ka punuar si sus shef i njërit nga shefat që kanë marrë 2 Michelin star. Dhe ju e dini që vlerësimi Michelin star shkon vetëm për shefat më të mirë në botë. Pjata e parë është bregu me peshk. Ualbi sa bukur! Kemi zjedhur që të bëjmë Albanian fine dining. Jo, sa di këto peruj për veti, or not.